Prej 18 dhjetorit 2019, kur ka filluar punën në Prokuroria Speciale Antikorrupsion, e subjektit së cilës janë nga Presidenti i Republikës dhe gjitha autoritetet e tjera të larta shtetërore, përfshirë këtu dhe zgjedhjet vendore, përfshirë dhe deputetët e Kuvendit të Shqipërisë. Duhet, kuptojmë gjithë, që duhet pranojmë një standard krejtësisht tjetër nga ai që ka qenë deri më sot. Asnjëherë më parë në Shqipëri nuk është filluar hetimi në mënyrë kaq të shpejtë. Dhe unë dua ta përshëndes Spakun për fillimin e një hetimi të plotë, për të qartësuar çdo lloj mëdyshje. Në asnjë rast Partia Socialiste e Shqipërisë nuk ka marrë dhe nuk do të marrë kurrë në mbrojtje askënd të vendosur nën hetim për një çështje. Unë nuk di kush janë pistat që po heton prokuroria, ato janë çështje të prokurisë, por dua ta mbështes dhe mezi të shpresim që sapo prokuroria të ketë ngritur akuza të caktuara, padyshim që reagimi ynë do të jetë i ashpër. Sikurse çdo qytetar i nderuar i Bulqizës apo i mbar Shqipërisë për një rast të tillë ndjejmë neveri në rast të vërtetohet, por po ashtu bashkohem me shumë qytetarë të tjerë që ndjejnë neveri kur partitë caktuara politike përdorin videomontazhe për të dëmtuar imazhin e krahut tjetër të politikës. Megjithatë, të ndërpresim çdo lloj komenti këtu, e le t'ja lëm prokurisë, në rast se prokuria do të vërtetojë çdo lloj akuze, dënimi duhet të jetë maksimal për këto. Zoti Balla, por ka një përgjegjësi morale Partia Socialiste? Rasti i Matit është i fundit, ndërkohë 5 raste të tjera janë bërë publike tashmë dhe janë denoncuar nga Partia Demokratike. Falë, mos bët lapsus, thatë rasti i Matit. Më falë i Bulqizës. Po. Është rasti i fundit, ndërkohë që 5 raste të tjera tashmë janë denoncuar nga Partia Demokratike për kryetarë bashkie të cilët kanë probleme me drejtësinë. A ka një përgjegjësi morale Partia Socialiste? Unë nuk i ktheja si përgjigje Partisë Demokratike. Unë kthej vetëm përgjigje të gjitha rasteve që hetohen nga institucionet e drejtësisë. Kujtoj këtu që Partia Demokratike ka akuzuar kryetarin e bashkisë Vallë Dejës, apo jo, dhe di që kjo akuzë po bën vitin, po bën 6 muaj tashmë, dhe nuk di që nga institucionet e drejtësisë do jetë konfirmuar një rast të tillë. Dakor? Ju that 5. Partia Demokratike më thot dhe 55. E rëndësishme është që Shqipëria ka tashmë instrumentat e plot ligjor për të shkuar këtyre rasteve deri në fund. Dhe unë dua të përshëndes dhe të mbështes reagimet e menjëhershme të prokurisë për çdo rast. Dhe rasti i dieshëm i Spakut është një rast domethënës që kupton që më në fund në Shqipëri nuk mbyllen çështjet vetëm në nivelin e akuzave politike, por ato vijojnë të hetohen. Dhe më lejoni të bashkëndaj me ju një shqetësim tjetër. Sot në gjykatën e Tiranës është duke u vlerësuar një kërkesë nga ana e prokurisë lidhur me dosjen 418 milion euro të një prej aferave më flagrante korruptive në 30 vite tranzicion shqiptare që lidhen me të gjitha shkeljet e bëra nga qeveria e Sali Berishës lidhur me i privatizim të dështuar të kompanisë shtetërore OSSH tek QES, dhe që edhe në këtë rast si pal kallëzuese në emër të komisionit hetimor të ngritur aso kohë nga Kuvendi, unë i kam kërkuar gjykatës që të çojë këtë çështje për shqyrtim në Prokurinë Antikorrupsion. Është e papranueshme
është e papranueshme prej ditës kur është ngritur prokuroria antikorrupsion që çështje me persona të përfshirë politikan bëhet fjalë në kallëzimin që un kam depozituar dhe që është janë gjetjet një raporti të komisionit hetimor të miratuar me shumicë votash në kuvendin e Shqipërisë. Kujtoj që aso kohë edhe presidenti në detyrë zoti Ilir Meta ka votuar atë raport, pra ku në raporti merrin e lexojnë raportin, kallëzon penalisht kryeministin asaj kohe Sali Berisha për shpordhim detyre apo vepra tjera penale të cituara në kallëzim. Persona tjerë, qofshin këta të lidhur politikisht, pra antarët kabinetit qeveritar, apo të lidhur familjarisht me të. Dhe kjo çështje, pra kjo dosje, në momentin që ngrihet prokuroria antikorrupsion, pra objektit cilë, punës cilës janë gjitha këto autoritetet larta shtetërore që unë citova, nuk mund të shqyrtohet më, as nga prokuroria e Tiranës, as nga gjykata e Tiranës, por nga dy njësitë e reja të ngritura me paketën e rëndësishme të reformës drejtësi. Dhe dua të përfitoj nga ky rast që të them që prej 18 dhjetorit e mbrapa, këto autoritetet të reja të drejtësisë në vend kanë pritshmërinë e shqiptarëve dhe besoj që flas edhe në emër të çdo qytetari shqiptar që SPAK-u duhet të justifikoj atë besim të madh që kanë shqiptarët, por edhe partnerët e Shqipërisë për të shkuar gjërave deri në fund. Dhe unë kam besim dhe jam besim plot që do shkohet gjërave deri në fund. Zoti Balla, ju lutem në një pyetje referuar kryetarit bashkisë së Bulqizës, çfarë pengon Partinë Socialiste që t'i hapë rrugë drejtësisë duke mos e lënë më atë në detyrë dhe duke hequr mbi shpatulla dyshimet që mund të kenë shqiptarët se ky mund të jetë kryetari i bashkisë së Rallës, i cili do ketë probleme me drejtësinë. Sapo ju thash, sapo ju thash që sapo prokuroria të ketë ngritur një akuzë, jo ta ketë vërtetuar, të ketë ngritur një akuzë, pa dyshim që do tjetë qëndrimi ynë do tjetë shumë jashpër, por në çdo lloj rasti, ajo që duam ne, është që dënimi tjetë jashpër. Pra edhe dënimi nuk e bëjnë partit, por dënimin e bënë drejtësia. Dhe unë po them që në çdo rast ne duhet që drejtësia të bëjë detyrën e vetë pa humbur kohë për të sqaruar dhe sigurisht nëse nuk rezulton të jetë e vërtetë, zotëria ka gjithë hapësirën të drejtohet përsëri drejtësisë për pjesën civile, pra për rikuperimin e imazhit. Nëse kjo është e vërtetë dhe apo persona të tjerë janë përfshirë, sepse në fund fundit kur bëhet fjalë për akt tillë, nuk është vetëm një person, nuk është vetëm ai që e konsumon, por janë ata që e shesin, që janë një pjesë maskaresh sa i shoqërie që duhet gjithë përballen me drejtsinë. Zoti Balla, mendoni për çfarë keni? Çfarë keni fjalën? Dënimin e ashpër i jap drejtësia dhe dënimin më të ashpër ta japi drejtësia. A mendoni se ashpër i Partisë Socialiste, cili do të jetë? Po më të ashpër se kaq nuk mund të unë nuk pa. Atëherë, fal. Atëherë, ja ky është dallimi që ka mes dy partive politike në Shqipëri. Në rast se do të ishte Xhelal Mziu në vendin e Lefterallës, Xhelali sot do ishte marrë mbrojtje. Kjo partia që unë kam derin të përfajsoj, nuk merë askën në mbrojtje. A du të rëzë dhe rëshqytot? Dhe të këtë faktë, duhet teksuar faktë, se ditë të bjeshme, ishtë deputeti e Vriseliani ka teksuar se video e prezentuar nga partia demokratike është marrë nga mediat, pra nuk është një video e marrë nga, ose e sajuar e monturën nga partia demokratike. Unë nuk komentoj deklarata të personave të dënuara me vendim gjykate, mos gaboj me një vit burg, për një rast të ngjashëm. Bazuar në këtë rast, a do të rishqyrtohet dënimi propozimi i Partisë Demokratike për testin e drogës? M'falni, e para që duhet të them është që ne kemi një legjislacion shumë të mirë për raste të tilla dhe jo vetëm. Dhe duhet të them që kuadri ligjor i dekriminalizimit në radhë parë dhe gjithë kuadri tjetër ligjor i garantuar tashmë edhe me punën, fillimin e punës nga prokuroria veçantë kundër krimit të organizuar dhe kundër korrupsionit, garanton që çdo rast hetohet me panshmëri dhe çdo person të shkoj aty ku e ka vendin në rast se ka faj dhe ka thyer
qoftë kodin ka hyrë në prerogativet e kodit penal. Zoti Balla, çfarë do bëhet me bashkitë që janë pa kryetar, pasi përveç rasteve të fundit që ka raste në hetim, kemi tre bashki, Shkodrën, Durrësin dhe Vlorën që aktualisht janë pa kryetar. Tani kjo është një kompetencë vetëse e presidentit të Republikës, i cili në mënyrë të pakuptimt prej fund gushtit të vitit 2019 i informuar nga prefekti i Shkodrës, me rastin e Shkodrës, sipas ligjit brenda 48 orëve, për vakancën e krijuar të konstatuar në bashkinë e Shkodrës, të dekretonte brenda 30 ditëve datën e zgjedhjes në Shkodër. E njëjta situatë edhe në raste të tjera. Unë shpresoj që presidenti i Republikës të gjejë momentin për të reflektuar dhe sipas legjislacionit të përcaktuar në kodin zgjedhor, të dekretojë datat e zgjedhjeve në tre bashkitë me kryetar të larguar apo vakancat krijuara. Zoti Balla, ju shëson në raportin fundit të indeksit të demokracisë, të cilin e ka pozicionuar tre vende më poshtë Shqipërinë. Lidhur me opozitës, po thotë se ne po shkojmë drejt një autoritarizmi. Kush e tha? Lideri i opozitës mbasi u publikua raportin. Lideri i opozitës Basha. Para, jo, më falë, se nga që kemi dhe opozitë parlamentare dhe opozitën jashtë parlamentare. Ajo që, unë mendoj që Lulzim Basha do tjeti fundit që të klasë për të qështje. Sepse në Mosgaboj, në vitin 2011, Shqipëria rënditej në vëndin e 87, kur Lulzim Basha kishte apogjeon më të rëndësishëm të karierës vetë politike. Atë të zgjedhjes në kryet bashkisë Tiranës pa u votuar nga qytetarët Tiranës. Pra atëhere, Shqipëria rënditej në vendin e 87. Dhe me njerë pas vitit 2013, Shqipëria filloj të bëj hapa të rëndësishëm në drejtim të përmërsimit. Bijem gjithë dakord që për vitin 2019 përpjekja e Lulzim Bashës për të destabilizuar vendin, për të penguar zhvillimin e zgjedhjeve në vend, ka afektuar sa do pak, qoftë edhe me tre vende në rënditje, se po të shikoni koeficientin vlerësues, pra jo pozicionin në rënditje, po koeficientin vlerësues, ka afektuar sa do pak cilësin, ose le themi, pse mos ta themi troç, edhe imazhin e Shqipërisë sonë. Dhe unë bie dakord, edhe me konstatimet e shumë agjensive të huaja mediatike që përpjekja e Lulzim Bashës gjatë vitit kaluar ka qenë një përpjekje dështuar edhe për të dëmtuar rrugën evropiane të vendit. Prandaj po them që respektimi i ligjit, respektimi i afateve kushtetuese të institucioneve. Pra ju kujtoj që gjatë vitit 2019 kishte një përpjekje nga një parti apo një grupim partish politike për të mos lejuar zhvillimin e zgjedhjeve si pas parashikimit tyre kushtetues dhe ligjor. Në Shqipëri, mandatet e organeve të zgjedhore janë 4 vjeçare, qofshin ato të qeverisës vendore, qofshin ato të qeverisës qendrore. Dhe, sikur se duhet ju them, që në vit në qershor të vitit 2021, do të jenë dhe zgjedhjet e ardhshme, parlamentare, ku përmbyllet dhe mandati i këtij parlamenti, e ku ne shumica qeverisëse në vend do t'i kërkojmë shqiptarëve një mandat të rejtë qeverisës për të vijuar dhe për të përfunduar një pjesë aty reforma që nuk kemi mundur t'i përfundojmë, por sigurisht për të konsoliduar ato që janë arritur në tani. Prandaj, i gjithë ky shqetësim që ju përmendët i liderit të opozitës Lulzim Basha për sa i përket përkeqësimit të pozicionimit Shqipërisë në tabelën botërore të indeksit demokracisë të hartuar nga Prestigjosja The Economist, duhet në radhë të parë ta shohim në një skalë, në një
këndvështrim më të gjerë, pra 10 vjeçar, dhe të shohim ku ishim në 2011-2012, ku jemi sot dhe sigurisht ky progresim nga 2000, le të themi nga një vit në vitin tjetër, ka të bëjë edhe me element që lidhen edhe me qasjen, sepse në fund fundit demokracia është një përgjegjësi e përbashkët, qoftë shumicës dhe qoftë opozitës. A ka qenë opozita në Shqipëri konstruktive në kuadër të respektimit të institucioneve demokracisë? Dhe këtu flas, bëhem gjithë dakord që sot, më në fund, pas një viti, opozita kuptoi që bëri një akt të gabuar vetvrasës për t'u larguar nga institucionet demokratike dhe tani presin nga institucionet e zgjedhura në mënyrë demokratike, sikurse është kuvendi i Shqipërisë, që të miratojë qoftë edhe reformën zgjedhore dhe akte tjera shumë të rëndësishme që lidhen me këtë. Dhe kur flas për këtë, unë nuk hesht dhe nuk resht së kërkuari dhe së nxituri përfaqësuesit tan dhe në komisionin e posaçëm të reformës zgjedhore, që përveç kodit zgjedhor, ne duhet domosdoshmërisht të bëjmë ndryshime thelbësore, ashtu sikurse theksohet edhe nga partnerët e Shqipërisë, qofshin këto Shtetet Bashkuara të Amerikës apo Bashkimi Evropian, që lidhen me financimin e partive politike. Sipas opozitës, kjo e paraprin zgjedhjeve të parakoshme. Tani opozita ka shumë dëshira, por unë e thashtë dhe duhet ta rrithem dhe njerë, në Shqipëri mandatet kushtetuese të institucioneve, qofshin ky kuvendi, qofshin pushteti vendor, respektohen dhe do të vijojnë të respektohen. Ne nuk kemi asnjë sekond kohë për të humbur gjatë vitit 2020, po të kemi parasysh që për ne viti 2020 është një vit të jetë i rëndësishëm në funksion të rindërtimit. Ju besoj e keni parë që kryeministri Rama është të jetë i angazhuar në një lobing të pa precedent për Shqipërinë përsa i përket kërkimit të mbështetjes nga ana e partnerëve të Shqipërisë lidhur me konferencën e donatorëve që zhvillohet e para në 17 shkurt, ku vendet më të rëndësishme të Bashkimit Evropian apo institucionet tjera financiare do të jenë prezent. Kryeministri ishte dje në Itali, do të jetë të hënën në Gjermani, në mesjavë në përsëri në kryeqendrën, në kryeqytetin e Evropës në Bruksel, në një tur që si fast par ka 17 shkurtin ku zhvillohet konferenca e parë donatorëve, dhe sa po ashtu me fondet e miratuara nga buxheti i shtetit, nga buxheti i shtetit fillon, le të themi, ndërtimi i shtëpive të reja. Qëllimi ynë është që brenda Krishtlindjeve të këtij viti në çdo zonë rurale të kenë përfunduar shtëpitë në zonat e fshatit, dhe ndërkohë që pa filluar qershori këtij viti, kanë tjerë të ndërtimin në të gjitha zonat urbane të kenë filluar. Kështu që kohë për të humbur me lulin nuk kemi. Sugjerimi im dhe këshilla ime miqësore është që sa kohë që Partia Demokratike në terren nuk ka, të merret me ndërtimin e partisë dhe pastaj në qershor të 2021-shit të masin forcat dhe sigurisht me garancinë që duhet japi shqiptarve që pasi të humbi në qershor të 2021-shit të mos qahet më se mi vollën zgjedhjet, siç bëri dhe në 2017-ën, i pranoi zgjedhjet në korrik të 2017-s dhe u kujtua nga tetori që më kanë vjedhur zgjedhjet. Faleminderit. Faleminderit.